ekonomike sa FET Gërgjaliu ka thënë se raporti i fundit i fondit monetar ndërkombëtar flet për stabilitetin financiar në vend, dhe se rritja ekonomike paraqitur në këtë raport nuk është shumë relevante. Ish kreu i Odës Ekonomike të Kosovës ka ironizuar me këtë raport, duke thënë se i ngjasonte atij të shteteve më të zhvilluara. Sipas tij, FMN-s i intereson më shumë stabiliteti bankar e jo zhvillimi ekonomik. Të mos e kisha shiku dikun që shuan Kosova, por Republika e Kosovës kisha mendu që kjo është raport për Singapurin, apo të Japonin, po ndosha dhe për Zvicrën. Duhet të kuptohet që misioni primar i fondit monetar ndërkombëtar është të përcjellë stabilitetin bankar dhe financiar, apo aspektin buxhetor, dhe në këtë tim definitivisht nuk ka do të thotë vrejtje, sepse ka pas një disiplinë në këtë tim. Mirë po, rritja ekonomike 3.9% është shumë relevante.